Opozita është gjithmonë e gatshme për të ecur përpara, për të hapur me urgjencë dhe më njëherë negociatat me Bashkimin Evropian, sepse është e vetmja mënyrë për të pozicionuar Shqipërinë në krahun e dur, në atë të cilën i takon për të qenë antar Bashkimit Evropian. Dhe tjetra, opozita po vazhdon punën me intensitet të plot me të gjithë grupet e punës, të propozuara nga gjithë partnerët e frontit opozitar që kanë të bëjnë me grupet e punës për përgatitjen e paketës antikriz, që shumë shpejt edhe ju do të jeni për të paraqitur dhe për të dhënë hapat e menjëhershëm, sepse kriza nuk është vetëm parlamenti. Kriza është ekonomia që kanë sot shqiptarët. Kriza është situata në cilën gjendet sot shqiptarët. Ju e keni vënë re që para 2 ditësh, 3 ditësh Shqipëria kaloi në një fatkeqësi natyrore që ishte tërmet i famshëm. Mjafton të bëni ju si gazetar një kërkesë zyrtare kryeministit dhe ministrisë së financave për të pasur dijeni se sa është fondi për emergjencat. Është zero para, sepse paratë e emergjencave për shqiptarët kanë vajtur për lukset e ministrave të Ramës edhe të Starafit të tij. Shkojmë, shikojmë përmbytjet, që shikojmë trumpetimin e rrugëve pafundësisht dhe reklama pafundësisht, ndërkohë që shikojmë që rrugët nuk kanë kanalizime për të zhbllokuar, për të pasur dhe një qarkullim të lirshëm të qytetarëve. Pra, ajo çka opozita do të propozojë është paketë antikriz jo për krizën politike të Edi Ramës, dhe as për krizën e identitetit të Edi Ramës. Është paketë antikriz për t'u dhënë shqiptarëve më shumë mundësi, për t'u dhënë shqiptarëve punë, për t'u dhënë siguri dhe garanci. Dhe juve për t'u qenë më të lirë në këtë situatë terrori dhe manipulimit mediatik të propagandës së Edi Ramës.